Geron Gjafaj, vlajfa Fatyr Gjafës është një trafikant i dënuar droge. Këtë ka thënë Ervin Saljani dhe për këtë po shkon në furë deputeti opozitës Ervin Saljani. Prandaj dhe sot është kaluar dhe ajo via e hollë e kuqe që ndante demokracinë e prish shqiptare me diktaturën që po tenton të instaloj Edi Rama duke keq përdorur tre gjyqtar në gjykatën e apelit. Dhe gjithë betejë nuk bëhet kundër Ervin Saljani, bëhet kundër mandatit të Ervin Saljani. Prandaj është një vendim politik. Nuk ka bërë betejë personale Ervin Saljani. Nuk ka kryer as korrupsion, as vrasje. Që mund dali jashtë burgut Sajmir Tahiri dhe të shkojë në burg një deputet që ka guximin për të bërë denoncime, të dalë jashtë burgut Fangjush Dako dhe të shkojë në burg një deputet i opozitës që ka guximin të bëjë denoncime, nuk janë të shumë sot qytetarët që kanë guximin për të bërë denoncime, edhe për shkak të kësaj. Dhe me këtë vendim, sot Edi Rama i dha mesazhin çdo qytetar, jo vetëm ne deputetëve të opozitës, që kush denoncon qeverinë, prangat i ka ai në xhep.